Enjerë shakoj Magoni dhe mirë sa dhemi një video 3. Francin besoj që e njeni. Franci e ndimon shumë kanalin këtu, për dhe një të nkohë ka kanalin e vetë ku bën imitime edhe bën live streams. Edhe imitimet i ka këgjat mira. Imiton krit komedianat, aktort, e këngtart e shumë sa në ndryshme në për estradën ton. Edhe ju sugjeroj me këqyrë që disa klipe pilo që të imitimeve tina matë mira. Edhe stash përdu pak gijin me a imitu. Po vada, ajde, po filloj. A po fillojmë qëtasha me njëherë. Bir, a pave që i ki syni kamermanit. Gjyro! Po, hajde e rë kujdro, hajde! Kuta rosi, shupi lok, italian bëjmë e thancën. A rë tët, lë me ato lofe, fërëm shqip, ngjiri pëter. O, madhefake, o që shqet mëre, po më më o kalibal, o njëri kezi. A di më i qësh, për të më mjëtit në gjyri a një normal? Shit. E Franci e ka bon imitimet e It's My Love-it edhe përpusën. Edhe definitivisht kum dasht me bo reagimin video edhe me inqizu të e këshyr edhe me këshyr edhe ju që shi ka bo imitimet të tëne. Qëtë që pa e vazhdo ma shumë, më saroni like edhe subscribe. Edhe nëse dërni me këshyr video në originale, kom e lonë linkën e parë në description. Fën edhe të Franci edhe bëjeni subscribe, e meritën shumë. Op, pa e vazhdo ma shumë. Shkojmë. Ky këtu është kanali Francit me 7.8000 subscribers, edhe që ku është videoja imitimet It's My Love dhe përputhen. Barti, aventurat i Julit e tjerë. Kështu që shkojmë. Shumë se vëdhe herësin, edhe me herësin, edhe me herësin, kam tesh me dalë, po... Valinjo, Valinjo babën. Përshëndetje njerëz, që shini jeni mirë, besoj edhe shpresoj që jeni mirë. Unë jam Franci, nëse i rini në kanalin tim, shko bëni subscribe dhe like. Ose jo, ma mirë prit deri në fund këqërimit timet edhe besoj që kam të pëlqy. Jo, ne nuk pres, nuk kam e prit. Ju mshën butonit aty, like, tigin, e subscribe e kal krejt. Sot kena disa imitime që shikini pa. Mlon që shkesh cigisha. Cigisha kesh te për mirë, për që ata edhe ku mlon në klip në fillim. Pra njerës, edhe një informacion prej me e kini kështu që jam të shku në Kosovë dhe pak edhe kena me kallë në Kosovë me video shumë qarta. Franc, kena mu taku gjithqysh. Nuk e di prej cëllë qëtet je në Kosovë, po gjithqysh kena mu taku. Një jemi, kontaktojmë edhe shijeve, gjithqysh. Mos një mburu në shumë ko, vazhdojnë me imitimet edhe me kallë kret. Imitimi, Cëkang babo! Shkoj! Valjon, takimi shumë i miru konë, më ka përqyri shumë edhe kisha desh me thonë dhe me shtu t'i shka se takimi u konë shumë i mirë, po për më kam konë maj mire me konë me që e kam po. Nuk e t'i valjon, me thonë se... Një detaj të vukën që është ka e përnë shumë mirë është që bejek mikrofonin edhe Po sa të janë gut pak, ka fërë atë në cikërtëmija vëqer. Po, Valjon nuk isha tjesht në shtu atë i për takimi temë se takimi jam më konë të shka me veçantë. Edhe, jo që më nuk se vëdhe herësin, edhe me herësin kam tjesht me dollë. Po, thash, mës me po avdin, edhe, shpudi. Fandit për këtoj, unë shumë fandit e vlesoj shumë edhe këto fjallë që i marë prej konkurentat, fandit shumë. Takimi Valjon. Jo, Dini. Edhe pse tash Dini nuk i ka as këto flokt gata, e as nuk i ka flokt të shkurta. Tash i ka flokt të shkurta i ka, po të kaltër ta i ka tash. Nëjse, që shkët detaj më pamje, për nëjse. Hajde të këshirëm Dini. Unë shumë mirë, toj za, po benoj, takimi u konë serios, ka përqy shumë... Mikrofonin është ka e monë si Dini. Mi qëtë e monë mikrofonin, që këshërë në emisionin It's My Love, Dini qëtë e monë mikrofonin. Mua bet, shumë kanë posë, mua bet. Po, takimi u konë... Po qa ki o vlo, po pse më dërprejnë o vlo? O kjo, o... Po më së më dërprejnë kur të flasu nëse... Ta thej qovën, ta këthej mbropa, ej! Se qashtu dar pej kontrole, Valjon. E dhe me qështu diçka e kozonë. Po pse përzijesh, Allah, pse përzijesh kur t'flasu në mës... Hit mës fëll, as një as ti mës fëll. Franca, e ti dini? Se dhe zonin qashtu e ka e bën, qasi në gjyret zonit e ka bo kur u ko nervës. Ka dem! Fandirit, u kry gjithka s'tu. Una ty ta bëj delet, a? Delet. Gonja! A ty edhe ty jo ma në kukë edhe silna na për Ferizaja.
God. Po jo se mu nuk më interesan. Oj zamër, a diçka jeti për mu bashk kur gjo heq, a? Kur gjo heq nuk je për... Nuk do me than. Për një arsye unë kom marrë shtu edhe jam gani, jam Hugo Boss, a? Ti me mu heq kur, a? Nuk jam boss, nuk jam Hugo Boss. Edhe mshile se gjuj... Nuk mu jene me fol me ty se nuk jam kategorie jutja. Edhe mshile bash, mshile se gjujta, thej kryta, mure veshe. Lullin e ka gju me lemenk, shtu që ja. Nuk është normal, a? O, më rashishja. Përshëndetje Valon. O, je, helvjes. Kë vladin pëmënuhet me thonë ty bis një këfa. Më sëmprek ty bis një këfa. Ikë ti i djallë zumë. Ta o zemrën. Valoj Valon mua din sincerisht mu qu që ashtu njëri edhe mi dalë për para. Një femë nësa din mi hitë s'lo që shetë s'ke ajt ty bis t'i këfoj aro një subhone ava që farë t'i hitë s'mi bëj ke ajt Falloj Valen Së mire Rigoni është super Ashtu se adin edhe irës avlo adin shumë e bukër ljuva për të bo Rigoni është super 100% 100% Rigoni Po shëtallim Rigoni Sinqerisht po tëm Valen ljuva për të Ta o zemër nune adin ma hollë e këmë sa bre fizolohin Vis zemër a hojnë adin shkipin puste Ta o zemër Po jo se adin kur u qu dardi mi full asoj na vlo qfar të qu mi bëjke me hitë kështu Ashtu nuk i jetë se të bëni femës be Ashtu zbën be se femën është dhe ajo adin Thajm dirit Pasha zutin valoj ljuva për të bo ljuva Tal zem Sa e mirë je tal zem Super Rigoni perfekt është Bartin nuk e di Bartin e di veç prej i racit të Kësaj, që u bo me ten Ajde të rëngojna, ju në mundin me dirë ma mirë Po Rigoni ke perfekt, nash ta Rigoni ke mas mirë të për krejve Komentoni se cëllë ke maj preferu mi juve ose mas mirë të që kaja imi tu Po për mu Rigoni ke mas mirë të Studios Po Qysh Po më si e bëzër Bura unë këshyra dhe kisha Edhe i thash Po, a dishte me iku në atin për tërdha, pëse qysh. Dishte me ika edhe bura për tijan e kom një menim shumë të mirë. Edhe tija është një femen shumë kërë më ka këshyrë në sy më ka dridhë. Pak më ka dridhë, po bura mënoj se bura është ma mirë. Tia në jetën tem ko një veçan ti po pres edhe Gjona dhe Najta kem trija mo për tia që kemi, jam Juli këtu, do, qaj kemi ta që kena aventurat të Julit Julin a di të këshirëm se Juli pon e ka kanalin vend YouTube që ka shpërthu te për shumë këshirën një social blade që reko a ku me pasat pjesën me gjygëm që shqiet në gjygëm ne se, s'ka gjithë dojnë pak fiqa në beshe që dojnë pak dobejnë pak autosop shumë ku di unë ku vajti gjy ne, unë jetoj në shpel si që di në shpel jetoj në të shpel aty kam dhe tu kam qita aty një stol, një më cilë, ka e kam bagati, gati shpi. Ca për guaj qera aty, $200, 200 frank, apo sa i bje, 2000 lek, po, o sa i vika e rë këtë fiqi, qa të uakit, është limon, apo fiqi, nese, kuri unë, o fiqa limon nuk e di, qa është, po, dhe besoj ashtu, go, në tashi, do shkojnë edhe për të ne, dhe duke besoj, aventurë shumë e bukur, adje e pami shumë e bukur, ka dalë djeli, Gjeli osa, bëgurisht, pane dy nga lumi kitë të shofim atje dhe besoj, o, që ke, më rrinë në vendon për tiranë në shko vajta atje në kuks dhe kështu i mësit vërtar me autozo, pa kokër leku pa lek, pa brek po, ku di këmë, pa lek ja, flokët i kam shumë bukur ja, edhe mjekra, shumë bukur më rrinë më pe i dhe kompliment vetit Një epi komplimente vetit Po, nështë ta pevreni prej reagimit tem Se sa për reagoj për Recmalove dhe sa për Pusen Që do me thonë sa i këqy Recmalove dhe sa për Pusen Po, je, nejse Vashon të vajtima një, du të bëjmë një autostop Do ngrem diçka, ku di ju Ndoj që defisht du Nuk e di Ju përshëndes shumë Dijome, vitem dhe Edo, që kjo ke krejt Që kjo ke krejt reagimet
Ale, ç'kjo është super. Perfekt video ke ç'kjo. Nëse gjerojmë e këshyrë gjithë shkani subscribe kanalin e Julit. Të Francit, edhe një të nko like video, shumë video e fort ke ç'kjo. Komentoni cilë ke imitimi ju ma preferum, na të bëj full screen. Komentoni cilë ke imitimi ju ma preferum, edhe një të nko, a do një me bo halo imitime, do të mi thonë Francit, Franc, bo halo imitime, ti të smalovit edhe për pusën, që i tash konkurent atyre. Edhe... Mos e rëmë e më kontaktu kur vjen Kosovë. Po, që është krejt, fajmë diri krejt që e pot video, në komentoni edhe jo, edhe shqimi me video tjera, edhe... Së ma që me thomë, u bloku truni. Aku gashi, Mitrovic! Peace.